Ashtë bobajat pak e zbrejt gjdo jave njëta fjali, mirë se erdhët, shtëpia e famshme. Ato, qorak po thot, ku me keni lanë qorak? Shkova po, isha sikur zogu pa krah në malj. Jam ku mbrëm të hala e madhe, edhe në muabete një si për... Zdivshi! Pa, atira, di me le dzu! Dolla di shkane, pa ta ka i pej gollakut ma që ndorëm. Ishim ku në si ku në agjës e më verë, kërejt pip! Një copë të vogël mesht që të maqat e i pak se jam nërvost të më qëtë së uje. A një që shumë hasët, mës mu asë mërë tash ti grushti në gujë pasha qëta botë. Ma ke dhe zemër, ma ke pa copa, copa kripa, ma ke pa. Hej, katunark, mës mu drejto ti mua ashtu se si jom zërë për qëra pa tuja une. Sa ma ngusht, aq ma gjerë, sa ma andej, aq me këndej, natën e mirë.